Nuk besoj që qytetarët e Kosovës nuk e ndinë në kurrizin e tyre kesh menaxhimin, po aftësinë e qeverisë dhe kesh përdorimet që kanë ndodhur këto 4 vite nga qeverisja Kurti. Jo vetëm në një element të shtetësisë, po në shumë segmente të saj, sidomos në mirëqenien ekonomike, s'po flasim për integrim edhe njohje fare, por edhe gabime të tjera që janë bë, më shumë nga paaftësia ose nga kryenësia, besa edhe nga premtimet e mëdha që kanë qenë të kaluar dhe që kanë rezultuar vetëm mashtrim elektoral. Andaj qytetarët e Kosovës janë të vetëdijshëm se çka i pret nëse japin besimin edhe për një mandat të tjerë dhe reflektimi më i mirë është mbi atë që është ikja dhe largimi shumë të rinë dhe të reja nga Republika e Kosovës. Sidomos profile deficitare që është tash edhe humbje për vetë Kosovën edhe fuqizimin e mbrëmshëm të saj. Vetëvendosja ka hyrë në qeveri si lëvizje dhe nuk ka mujt mu profilizu si parti politike. Dhe kjo nuk shitet dy herë të qytetarët e Republikës së Kosovës. Sepse duke futur gjithçka mbrenda, ju e keni pa që legjislacioni me i domosdoshëm, as nuk ka pësu ndryshim, po as nuk ka marrë përkrahje, pikrisht nga lëvizja vetëvendosje dhe ideologjitë që janë mbrenda saj. Dhe kjo e ka dëmtu shumë edhe ekonominë vendore, por edhe arsimin, shëndetësin, pjesën që lidhet me dialogun, por edhe atë që ne e quajmë integrim të Kosovës në strukturat evropiane dhe euroatlantike. Andaj, kjo është më shumë dëshirore, por nuk duhet të përkthehet në diçka që reflekton mbi mashtrimet së kaluarës, sepse qytetarët janë të bindur tash se mashtrimi për bashkim kombëtar, mashtrimi që nuk hihet në dialog me Serbinë pa gjetur fatin e të pa gjetërve, pa reflektu Serbia mbi dëmet e luftës, pa kriju çmimet të ulta, por gjithçka është në negativitet në atë që është premtu. Ndërsa eksponentet e lëvizjes së vendosjes fatkeqësisht nuk kanë reflektu mbi gabimet ose për me insistu për qeverisje të mirë, por duke u thirrur 4 vite në 20 vitet e kaluara të çdo qeverie apo situate çfarë ka qenë. Edhe pas pavarësisë, po kanë shku edhe asë largë edhe para pavarësis. Për shumë kemë pas tema si që është energjia, por me shumë janë marë dhe para vitit 2008, ku ka qenë në për këtë të ratë të Unmikut, ndërsa skandalet në energji me Martin Berishaj, Nagib Krasniqi në të tjeret, kanë qenë gangren e bugjetit të Republikës e Kosovës. Si të gjitha temat, sidomos temat që janë populiste, që kanë gërthy në vetë vetëm demagogji, loja me ndjenjat e qytetarëve sa i përket integrimit të Veriut, sepse ne kemi komunitet serbe dhe mbrenda Kosovës, ndërsa nuk ka ndonjë interesim a ka institucione paralele, a ka banka ilegale, a ka struktura të gjendjes civile, por zotri Kurti dhe lëvizja vetëvendosje është munduar ta shetë Veriun edhe gjendjen e Verie si pjesë e propagandës dhe duket që 4 vite qeverisje është fokusi vetëm ose do të jetë propaganda vetme ose oferta vetme për zgjedhjet e ardhshme. Por qytetarët mendojnë që e dinë realitetin. Insistimi jonë që të ketë rend dhe ligj në veri ka qenë edhe pjesë e punës së përditshme dhe kërkesë permanente, por krizat që janë shkaktuar, sanksionet që i ka marrë Kosova, humbjen e partnerve ose zbehjen e partneritetit me SBA dhe të tjerët, është dashur që të bien në vëmendjen e qeverisë, sepse gjanat populiste dhe votat mund të shërbejnë për një mandat, por dëmi që është bërë Kosovës është shumë më i madh se sa egoja për një pozitë ose një mandat qeverisë.